Në një kërkur ligje për arsimin e lartë ka sjell një kriz disa mujore në auditorët e universiteteve. Partia Demokratike ka ngritur një grup pune për arsimin e një ligje të rrisi alternativ. Komisioni përbohet nga deputet dhe ekspert të fushës, ndërsa do të hidhet për konsultim të gjërë në publik dhe me grupet e interesit. Pra atë që ne kemi shprehur si shqetësim, ri pozicionimin e universitetit publik, çështjen e statusit pedagogut, pozicionit ti akademik, në raport me mësimdhënien, por në raport dhe me kërkimin shkencor. Deputeti Luciano Boçi, pjesë e grupit të punës, tha se një fokus të veçantë do të ketë mënyra se si trajtohet studenti përfshirë dhe tarifat. Ripozicionimi i studentit, i cili s'duhet jetë më ai klienti që i merren dhe të shkoqurat nga xhepi, siç bën kjo qeverisje, pra integrimin e tij në tërsinë e botës akademike dhe jo refuzimin e tij dhe parin e tij si një dërgesë nga jashtë që mban në këmb financiarisht universitetin. Ligji i ri që pritet të dalë nga komisioni i ngritur nga Partia Demokratike vjen si platformë arsimi për nesër në qeveri, por deputeti Luciano Boçi thotë se në qoftë se qeveria do të reflektojë, ai mund të ofrojë si zgjidhje pa humbur kohë. Do jetë një produkt që nuk është politik, thjesht në përmbajtjen e tij politike, por është në radh par akademik, është në radh par studentor, është ai ligj i cili është i domosdoshëm për situatën dhe që ndërton njëkohësisht një tartme për universitetin, një tartme për kërkimin shkencor.